Për situatën politike në Kosovë, të zhvilloj në këto moment një bisedë, kam në lidhje të drejtë për drejtë nga Prishtina analistin Fatmir Shëholli. Zoti Shëholli, mirëmbrëma, faleminderit që jeni na dy CNN. Mirëmbrëma, zonja Bruna. Zoti Shëholli, fillimisht, përse bie dakord të vetëvendosi Albin Kurti, partia e cila është në pushtet, së cilës i mbaron mandati në fillim të vitit të ardhshëm, të bjerë dakord për të shkuar në zgjedhje të parakoshme. Çfarë nxiton Albin Kurtin? Ka disa segmente të cilat e kanë sjellë zotin Kurti në këtë pikë dhe ato janë izolimi total i Republikës së Kosovës nga Bashkimi Evropian, masat ndëshkuese të Bashkimit Evropian që janë vendosur Kosovës, pastaj një embargo e pashkruar, por e vendosur ndaj vetë mbi supet e Zotit Kurti nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe gjendja shumë e mirë, e vështirë brenda Kosovës, si që janë disa, e ato janë që Zotit Kurti, edhe pse si majtist, nuk bëri kur dialog me sindikatat, por ato dëshërën të tishuante, gjendja në shëndetësi në mënyrë rapide është përketësuar dhe një shkurje flagrante, ja tash ne jemi në regjistrimin e popullsisë dhe në bazë të informacioneve që i posedojmë, dikun 500.000 shqiptar janë më pak në Kosovë, që do më thonë gjatë kësaj qeverie të Zotit Kurti kemi shkurje masive të shqiptarve të rinë, sepse ata u mashtruan para 3 vite gjysmë kur Zotit Kurti u premton të gjdo gjë mbi kitë potë, vetëm t'ja o marë votën. Dhe kjo e ka sjellë Zotin Kurti në situatë të padalshme, dhe ky fakt ai mbrëm e bëri të qartë që është interesuar që të shkon në zgjedhje dhe në formë dëshpëruese po mundohet jo ta shpëtoj Kosovën, por ta shpëtoj lëkurën e tij. Pra, Albin Kurti po kërkon të shpëtoj lëkurën e tij. Në fakt, ka qeveri, zoti Shëholli, të cilat mund të mos kenë as pak rekorde pozitive, por të rallan ato qeveri të cilat e pranon një gjë të tillë dhe kërkojnë të shkojnë në zgjedhje të parakoshme. Prandaj dhe ju pyeta, përse i do Albin Kurti, pra nëse zgjedhjet e arzakonshme janë kundër ti, përse i bie dakord? Sepse po pranon, po kupton që është drejt fundit, si ta kuptojmë të? Zoti Kurti ka kuptuar që ka rambje drastike në fuqinë e tij politike në lëvizjen vetëvendosje. Tani sot kemi kuptuar që ka dikun 17 deputet të lëvizjes vetëvendosje të cilët nuk po pajtohen që kuvendit të shpërbëhet. Dhe ky fakt e bën jashtëzakonisht të vështirë vetë elementin e Zotit Kurti. Por ajo që është... Okej, vetëm doja të bëja një ndërhyrje të vogël. Nëse një kryeministër e kupton këtë që i ka rënë fuqia politike, ai nuk do kërkoj zgjedhje të parakoshme, se kjo mund të sjell humbjen e tij, apo jo? Jo, ai po kërkon ndihmën e opozitës, sepse të gjitha partitë opozitare po kërkon që t'i ndihmojnë që ai të del nga ky balt që është baltosur, prandaj janë këto të cilat ju i pohuat nga lidhja demokratike. Nuk janë vetëm një parti ishte. Vetëm PDK-ja e Memli Krasniqit për atë punë. Zoti Memli Krasniqi ka shkuar në takim vetëm për një çështje, që të caktohet data e zgjedhjeve. Dhe kjo nuk bën që të instrumentalizohet dhe të theksohet se ai ka shkuar kinse për të bërë një koalicion me lëvizjen vetëvendosje. Unë nuk e mendoj kështu, sepse Zoti Kurti nuk ka lënë mikit tokë pa bërë asgjë mbi Partinë Demokratike të Kosovës, bile nëse ju kujtohet edhe të akuzuarve në Hagë, liderve politik dhe aty në të ushtrisë lirimtare të Kosovës, pikrisht është Kurti që ja u ka ndaluar paratë që mos paguhen avokatët në Hagë. Dhe kjo bën të pamundur një koalicion të mundshëm vetëvendosje dhe PDK. Por shoqëria civile, s'po them në përgjithësi në Kosovë, por ne po konsiderojmë, pasi që unë udhëheqja dhe një institut për afirmimin e marrëdhënieve ndërretnike, dhe kemi komunikim të përhershëm me shoqërinë civile në Kosovë, që do të ishte shumë e rrugës
që në Kosovë të formohet një gjykat e cila do të gjykonte në mënyrë të drejtë, kombëtarisht, të gjitha të bëmat antikombëtare që ja ka bërë Lëvizja Vetëvendosje dhe Zoti Kurti këti vendit tonë që ka sjellë në një situatë totalisht izoluese, të na ka prishur me aleatën kryesorë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe çdo gjë që ka bërë mbi këtë botë i ka shkuar në favor të Serbisë. Prandaj një gjykatë për lëvizjen vetëvendosje dhe për aktivitetin e saj do të ishte e mirë se ardhur me qëllim që e drejta historike të kuptohet për këtë lëvizje dhe për aktivitetin e saj trevjeçar e gjysë që si mundi ta sjellë Kosovën në situatë kur të kemi sanksionet Bashkimit Evropian, të jemi në një nivel të jashtëzakonisht të vështirë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duke e futur ambasadorin amerikan 3 herë në konferenca për gazetar të del që ta thot që Zoti Kurti po gënjen. Pastaj për sa i përket sanksioneve nga Bashkimi Evropian, besoj dhe ju bini dhe akor që ato janë të pa drejta në kushtet se si vepron Serbia, që nuk sankcionoj dhe si ka vepruar Kosova, Zoti Shëholli. Nuk na u kanë vendosur neve, Zonja Bruno, sankcionet për shkak të Serbisë. Neve sankcionet na janë vendosur sepse ne nuk i kemi kryer detyrat dhe obligimet ndërkombëtare që i kemi marrë. Siç janë formi një obligim. Po është një formim i asociacionit komunave me shumicë serbe, të cilën e kemi obligim ndërkombëtar. Ne nuk mund të ikim, ne duhet jemi të hapt me qytetarin ton, të themi të vërtetën. Bashkimi Evropian a kërkon që të formohet asociacioni sipas propozimit të Lajçak? Bashkimi Evropian e ka dhënë një platformë të saj, edhe ju e dini që Zoti Kurti në ohër e ka pranuar verbalisht dhe ka thonë që unë pajtohem. Por me Bashkimin Evropian nuk mund të luash si me partitë opozitare këtu në Kosovë, sepse atje kur të thuash në formë, do më thonë, gojore, ajo nuk kuptohet që ju e keni pranuar. Kurti e ka pranuar këtë çështje, prandaj ne jemi sot nën masa, sot jemi nën sankcione, dhe jemi me aleatin kryesor Amerikën, na ka sjellë në nivelin më të ulët. Këto janë antikomptarizëm, këto janë çështje që duhet hetuar një gjykatë, që na ka sjellë në një situatë të tillë një kryeministër që ky vend nuk ja ka pas borxh. Zoti Shëholli, për sa i përket Bashkimit Evropian, a shihni ju dy standarde nga mënyra se si funksionon ky fundit partnerë ndërkombëtar dhe këtu e kanë fjalën për Europën, se si është qasja e tyre ndaj Kosovës dhe si është qasja e tyre ndaj Serbisë? Dhe nëse është me dy standarde, atëre përse Albin Kurti duhet t'i shkojë sipas linjës së tyre? Për arsye se synimi i Republikës dhe Shtetit të Kosovës është Bashkimi Evropian dhe antarësimi në NATO. Nëse ne kemi synim Bashkimin Evropian, atëherë ne duhet pajtohemi me kriteret dhe parimet e Bashkimit Evropian. Çdo formë që ne vim në kundërshtim me Bashkimin Evropian, me ato parime civilizuese, demokratike, ato që janë për gjitha shtetet evropiane, siç janë edhe për Shqipërinë dhe për të tjerët, atëherë ne po bëjmë ndesh me parimet e Evropës dhe ky fakt na bën që neve t'i plotësojmë kriteret sa i përket shtetit tonë. Nuk duhet na interesoj Serbia. Ajo është çështje e Bashkimit Evropian. Kurti ka bërë antikomptarizëm, na ka shkel tër shtetin. Kjo që po mundohet dhe që munduam brëm është lajthitje e tij dhe përpjekje për lajthitje të njerëzve të cilët deri dje i ka quajtur bashkëpunëtor të Serbisë, spion të Serbisë, njerëz të Vučićit dhe shumë të tjera. Prandaj ky kryeministër që 3 vite e gjysmë më herët në fushatën zgjedhore kishte pohuar që unë, domethënë Zoti Kurti, do të dialogoj me serbët lokal dhe do të dal cepum cep Kosovës të bisedoj me ta. Asnjëherë asnjë komunë serbe, komunë me shumicë serbe, kryeministri ka bërë më përpara këtë. Po të shkoj dhe të bisedoj në çdo cep me serbët e Kosovës. Kush ka biseduar? Zoti Thaçi, Zoti Isa Mustafa, Zoti Ramush Haradinaj, të gjithë ata janë qytetarë të Republikës tonë dhe Zoti Kurti po luan me sentimentin shqiptar që kinë se çka po ju bëjun serbëve dhe kërkon votën e shqiptarëve. Kjo është e padrejtë. Prandaj ne jemi në sankcione. Bashkimi Evropian nuk i lejon këto çështje
pambarësisht që këte po që e po thomun nuk është populiste, nuk e dojnë këte ta dëgjoj njerëzit të cilet janë votuës të vetëvendosjes, por kjo është e vërteta, ne jo, jemi nën sanksione. Jo një lirë të shpreni si të doni, zoti Shëholli, pra ndaj dhe unë justoj që kjo, ju të shprehni opinionet tuaja. Vetëm më thoni diçka. A vepron deri më tani? A është me dy standarde qasja e Bashkimit Evropian ndaj Kosovës? Ju thash që ne kemi obligime ndërkombëtare ndaj Bashkimit Evropian. Dhe qasja e tyre ndaj Serbisë është çështje që ka të bëjë me Bashkimin Evropian. Ne nuk duhet që të ngrehim kokën dhe të themi që Putini është fashist dhe Vučići është fashist, se këtë e dinë të gjithë. Zoti Shëholli gjithmonë duhet të jetë kokulur? Jo, ne nuk duhet të ngresim kokën në shtetin tonë, në dhëun tonë. E jo, ti shesim palavra Bashkimit Evropian. Ata janë aty si përfasues të 29 shteteve. Ne nuk duhet të tregojmë Bashkimit Evropian që Putini dhe është fashist dhe Vučići është fashist. Te e dinë gjithë. Ne duhet të kryejmë dhe obligimet tona që kemi marrë. E din gjithë, po ja që Bashkimi Evropian nuk merr masa ndaj Vučićit. E din, po nuk vepron. Politika nuk është ad hoc. Politika është maraton. Dhe ne duhet ta kuptojmë këtë çështje. Kush do të mendonte që vitin 99 do ta bombardonte Jugosllavin NATO-ja për shkak të Kosovës? Nuk besoj që pak njerëz kanë besuar në këtë çështje. Po ka ndodhur. Prandaj duhet kemi kujdes, 10 vite Ibrahim Rugova e mbajti popullin shqiptar me institucione të cilat i kishte formuar dhe 10 vite pritëm që NATO-ja, Bashkimi Evropian dhe gjithë të tjerët ta sulmojnë dhe ta bombardojnë Serbinë. Prandaj duhet kemi kujdes, duhet jemi shumë të kujdesshëm. E kuptoj, mirë, rikthemi pak tek tema e sotme, zgjedhjet e parakoshme, përse brenda majt, si kur s'po t'i referojmë dhe deklaratës mbrëmshme të Memli Krasniqit, pra zgjedhjet nëse do mbajshin, duhet të mbajnë brenda majt, për ndryshe s'ka kuptim, përse? Jo, zoti Memli Krasniqi ka pohuar që me 17 majt, tash ose pas 17 majt aty 2-3 ditë, të mbahet mbledhja kuvendit dhe të shpërbëhet kuvendit dhe që zgjedhjet të mbahen me 30 qershor ose 7 korrik. Kjo është një propozim. Okej, në regull, ndoshta nuk e ka pa unë të qartë. Përse këto 2 muaj, ky afat, atëre? Po për arsye se nëse ne hymë në dimër, atër do të ketë dalje shumë pak. Nuk do të ketë dalje masive të njerëzve. Dhe besoj që pranvera është më e mira për mbajtjen e zgjedhjeve dhe t'ju them të drejtën, ne duhet pa tjetër dhe do mos do shumërë e shtë shkuajnë... Jo, 30 qeshori nuk është ve, nuk është pranverë, zoti Shëholli. Më jo more është pranverë, po si sështë, ne ta shimë pranverë. 30 qeshori është në verë, është temperaturat e larta, do me thënë, se kjo është e përbatut, që është e kohë e motit, kjo është qëtësimi me Memli Krasniqit, si pas jush? Jo, do të ju thëmë të vërtetën, do shta ishtë dashtë para një viti që të shkojmë zjedhje tjerë zakonëshme, por nuk ka ndodhë. Tash është sam një dit e ma shumë nëse rrën kjo qeveri do të nabëj dëme. Pra ndaj, unë konsideroj që duhet të bashkë këto partit opozitare, të bëhen bashkë, të gjenë gjuhën e përbashkë, sepse partia institucionaliste, partia kryesore, Lidha Demokratike e Kosovës, po kërkon që Zoti Kurti të jap dorëheqje dhe të shpërbëhet kuvendi. Këtu ka një dallim, Zoti Kurti nuk dëshiron që të jap falni. Po, dorëheqje. Nuk dëshiron të jap dorëheqje, por dëshiron me shpërbërjet kuvendi duke e instrumentalizuar opozitën. Si do të ndodhë, do të shohim këtë 3-4 ditë, këtu jemi. Përse nuk është bashk opozita në këtë kërkes? Një gjë është e sigur që sigurisht nuk e duan më këtë qeveri. Kjo është normale për një opozit, por përse nuk janë bashk? Jo, ato janë bashk në parimin e shkuarjes në zgjedhje, por i kanë format e tjera. Po, përse? Bashkën. Dakor, pra po, përse nuk ishin në këtë takim as LDK-ja, as AK-ja, as Abdixhiku, as Haradinaj, si pas jush? Sepse qëndrimi i LDK-s dhe AK-s është që të jap dorëheqje Zoti Kurti. E PDK-ja nuk e ka këtë qëndrim. Nëse zgjedhjet do të mbaheshin sot, Zoti Shëholli, fiton sërish Albin Kurti? Nëse zgjedhjet do të mbaheshin sot dhe nëse opozita bëhet bashkë, Albin Kurti shkon në opozitë.
Cila është partia sipas jush që ka më shumë shanse të rikthehet në qytet? Do të ishte shumë e rrugës që këto tri parti opozitare, Lidha Demokratike e Kosovës, Partia Demokratike e Kosovës dhe Alianca për Armërinë e Kosovës së bashku me Nismën Socialdemokrate, sepse ne luftojmë për 100 deputet shqiptar, 20 janë të komuniteteve, dhe jam në bazë të asaj që këm pa disa ulumtime, analiza të faktorit ndërkombëtar, e di sakt që këto tri parti politike kanë vota nëse bëhen bashkë më shumë se sa Zoti Kurti, dhe atë në mënyrë enorme më shumë, dhe mund ta themelojnë qeverinë pas Zotin Kurti dhe ta lënë opozitë. Dhe kush do të bëhet kryeministër, kjo mbaret nga bashkëbisedimi i tri partive opozitare. Cila parti mund të përsëris fitoren historike të Albin Kurti të 4 viteve, të rreth 4 viteve më parë? Arriti fitoren plebishitare në atë kohë? Cila ajo nuk do të ndodhë. Përsëris? Ajo nuk do të ndodhë më në Kosovë. Përse? Ka ndodhë një herë në vitin 2004, kur Ibrahim Rugova kishte fituar edhe më shumë se Albin Kurti në atë kohë, se kishte vetëm Lidha Demokratike e Kosovës, se Zoti Kurti ka pasë edhe parti Guxo të Vjosa Osmanit, por qytetarët e kanë vrejt këte dhe ky izolim jashtëzakonshëm ndërkombëtarisht i Kosovës e kanë pasë, ka punësim, ka shkurje masive të shqiptarve, është një degradim totalisht në çdo sferë të jetës. Për mua, si shoqëri civile, është më rëndësi që shteti im të kthehet dhe të rikthej aspektin e diplomacisë dhe të kemi me aleatin kryesor marrëdhëniet më të mira, për arsye se asë kam pretendime për qeveri, asë për asgjë, por po e them nga ajo që ne si shoqëri civile i shohim të gjitha konceptet e kësaj. Unë besoj që Lidha Demokratike e Kosovës është parti e cila mund të e merë timonin në dorë, dhe zbashku me Partinë Demokratike të Kosovës dhe me Aliancën, jam shumë i sigurt që mund të asjelin këtë ndryshimin rrënjësor dhe t'i kthehemi në binar të... Pra, në qovë se, po më thonin qovë se Albin Kurti ka marrë vendime antikomtare, opozita sot mund të arrimë këmë Kosovën, Abdigjiku dhe Krasniqi janë politikan të paprovuar në qeverin, do se partit e tyre kanë që në pushtetë. Abdigjiku ka qenë minister në qeverin Kurti 1, kështu që nuk është pa eksperiencë. Zoti Krasniqi ka qenë minister 8 vite, nuk është pa eksperiencë. Jo, kryeministër e kësha fjallën. Jo, po mirë, tash duhet të jemi të kujdesshëm, sepse ka të bëj me çështje historike për Kosovën. Ne duhet të kthehemi në binar të aleatit ton kryesor, dhe duhet jemi në bashkëpunim me bashkimin Europian, pra edhe këte mund të bëjnë Lidha Demokratike e Kosovës, Partia Demokratike e Kosovës dhe Zoti Haradinaj. Unë të pytesha, po nëse rezultati del dhe këto tri parti opozitare bëhen bashkë dhe e qojnë Zotin Kurti në opozit, si fitues të zgjedhjeve sigurisht, por e qojnë në opozit, do të mendoj që do të ishte mirë që Lidha Demokratike e Kosovës dhe Partia Demokratike e Kosovës të ndajnë nga 2 vite udhëheqjen e qeverisë dhe Zoti Haradinaj të ishte president i vendit tonë. E qartë, dua të komentojmë së bashku, Zoti Shëholli, edhe një çështje tjetër që vjen nga vendi fqinj, nga Republika e Maqedonisë së Veriut. Presidentja e sapo zgjedhur Davkova në betimin e saj në parlament ka përdorur emrin Maqedoni dhe kaq ka mjaftuar për të rindezur debatet e vjetra. Ndonse ka një shpjegim nga ana e diplomacisë maqedonase në këndvështrimin tuaj. Është i qëllimshëm nga ana e presidentes së re? Po, partia VMRO DPMNE është parti pro-ruse dhe pro-sërbe. Dhe ne po, nëse shifni një farë relievi i caktuar, dhe unë besoj që kryeministri Rama në mënyrë të jashtëzakonshme ka vrejt këtë çështje, e keni në malëzi gjithashtu kishën ortodokse sërbe me partin që udhëheqë parlamentin, Republikën Sërbe në Bosnjë Hercegovinë që po bën probleme të përditshme, dhe tash VMRO DPMNE. Po, ajo që ka të bëj me këtë dhënjën e betimit të kësaj zonjës presidentet të Maqedonisë e Veriut, unë besoj që kur të vullos dhe kur të vendosjet vulla
në dokumentet të cilat ajo do t'i nënshkruaj, aty shkruan Macedonia e Veriut. Dhe kjo ka qenë vetëm për konsum të brendshëm që ajo ta tregoj, për ndryshe nëse këtë veprim e bën ajo do t'i nën sankcione pa tjetër Macedonia, sepse është nënshkruese e Prespës. Po, mendoni se ky incident diplomatik do të shuhet? Do të qëndrojë deri këtu? Do të arrijë deri këtu? Nuk ka rrugdalje tjetër. Macedonia e Veriut e ka emrin e vet dhe ajo nëse devion nga kjo çështje do të jetë e sankcionuar në mënyrë rigoroze prej Bashkimit Evropian dhe besoj që Macedonisë e Veriut kjo nuk i shkon për shtati, sepse tash është bërë një ndryshim qeveritar, ata duhet punojnë dhe të angazhohen për hyrjen NATO, për liberalizimin e vizave kanë fitue, Bashkimin Evropian, këto janë qëllimet kryesore. Nëse ka devim nga kjo rrugë, jam i sigurt që ata do të sankcionohen nga Bashkimi Evropian. VMRO DPMN, ju thatë është një parti pro-serbe, pro-ruse. Por, partitë shqiptare, koalicioni Vlen, mund të jetë në një koalicion qeverisës me këtë parti. Çfarë mendoni se kjo mund të sjellë? Unë mendoj që shqiptarët duhet të përfaqësohen bashk. Edhe BDI, edhe Vleni janë 32 shqiptar deputet që në histori të parlamentit Macedonisë nuk kanë ndodhur. Dhe po të ishim bashk 32 deputet, atëherë tani nuk ka sinjale që kjo mund të ndodhë. Mirë do ishte, por nuk ka sinjale. Unë po them mendimin tim. Patjetër. Do të ishte shumë mirë për arsye se VMRO DPMN me këtë fuqi që ka fituar 58 deputet, nuk do të mund të bënte veprimet pastaj ashtu siç unë nuk do të dëshiroja që Vleni të bëhet pateric edhe mos ketë kurfar kurrizin në krahasim me VMRO DPMN, por shqiptarët të bëhen bashkë sepse na nevojitet kjo dhe ata të jenë kurrizi kryesor i shtetit të Macedonisë me qëllim që VMRO DPMN këtë farë sentimenti anti-shqiptar dhe sentimentin pro-rus e pro-sërb mos të mundet të veproj në aspektin shtetëror. Ky do ishte opcioni ideal në rast se kjo nuk ndodh. Ne do t'i shohim, negociatat po vazhdojnë. Çfarë mund të sjell atëre ky koalicion mes VMRO DPMN-s dhe Vlenit? Atëre, si që thash edhe për vetëvendosin që do të formohet një gjykatë në Kosovë, për antikomptarizm, besoj që Vleni, sepse edhe atje Zoti Kurti ka pështil gishtat, ka shkuar disa heri, ka quar edhe këta dërguar emisarët e vetë që të lobëj kundër Ali Ahmetit, edhe nëse Vleni me 13 deputet bëhet pateric, pakurizore, e VMRO DPMN-s, kjo do të ishte antikomptarizm ndaj shqiptarëve të Macedonisë. E ka bërë Ali Ahmeti me VMRO DPMN, apo jo? Ali Ahmeti ka pas votën popullore të shqiptarëve. Kur te kish votën dhe popullin mrapa, është tjetër sen. Po ka qenë në koalicion me Gruevskin. Po e di që ka qenë me Gruevskin, dhe atër Ali Ahmeti... Një për politikanëve më të spikatur pro-rus dhe pro-serb, ndoshta edhe më shumë se kryetari aktual. Po, ku është sot Gruevski? Ali Ahmeti është në Shkup, është në Tiran, Gruevski është ikur. Dhe kohë dhe kanë fjallë për e ka bërë dhe Ali, pra përveç shqiptarve që mund të ta bëjnë sot, e ka bërë dhe Ali Ahmeti dikur. Por Gruevski nuk i ka patur 58 deputet atëherë. Domthonë, kurrizi i Ali Ahmetit ka qenë shumë më i fuqishëm se ka pas popullin shqiptar, si e ka dhe tash. Por unë po them që Vleni mos niset për këtij aspektit se ne shqiptar dim nga njëherë që ma shumë të shtiremi mes veti kështu se sa ndaj qështjeve që... Pra mos të përsërisit e njëti veprim të Ali Ahmetit, po më thoni. Unë po thëmë që Ali Ahmeti dhe Vleni të bëhen bashk 32 deputet dhe kjo do t'ishte e mirë. Nëse Vleni shkon dhe bëhet vetëm me VMRO dhe PMN-en, atëhere përfaqësimi shqiptarve në qeverinë e Malit të Zi do t'jeti çunguar. Do të ishte antikomtarizm, thatë. Absolutisht është antikomtarizm. Zoti Taravari. Taravari dhe të gjithë të tjerëve të cilët janë pjesë e Vlenit, edhe Zotit Kurti, si mesinxher i tyre. Deri diku ka qenë edhe ogur i mirë Albin Kurti për Taravari në rastin konkret. Po, nëse Vleni
shkon vetëm me VMRO DPMN me 13 deputet dhe Ali Ahmeti me BDI-n dhe të tjerët me 19 deputet jetë jashtë kësaj çështje, kjo i bjen që Vleni po bën antikomtarizëm sepse nuk është përfaqësuesi popullit shqiptar, më shumë ka Ali Ahmeti se ata. Por kështu si po shkojnë negociatat me gjas, Vleni do të jetë në qeveri dhe Ali Ahmeti në opozitë. Megjithatë, do të shohim. Me gjas, nëse në minutat e fundit. Nëse kjo bëhet kështu dhe Vleni shkon, unë asaj qeverie mendoj që asnjë vit nuk do të shkojë dhe ajo qeveri nuk do të qëndrojë. Duke njoftur filozofinë politike të Ali Ahmetit. Është e panatyrshme, është një do të ishte një koalicion i panatyrshëm, zoti Shehulli? Nuk është koalicion i panatyrshëm, por Vleni nuk është përfaqësues dinitoz i shqiptarëve të masit të Maqedonisë së Veriut. Duke patur parasysh tipologjinë, le të themi frymën e VMRO DPMN-s dhe qasjen e saj ndaj shqiptarëve. E kuptoj, prandaj po them që duhet të jenë 32 shqiptarë bashk deputet në parlamentin e Maqedonisë së Veriut që të bëhen çelik kundër kësaj pikpamje të VMRO DPMN-s proruse dhe prosërbe dhe mos ta lejojnë sepse nuk mund të ndalë askush tjetër. Po me 13 deputet, çka bën Taravari atje? Po këta e shkelin Taravarin me 58 deputet. Me 32 deputet shqiptarë, ai Kristian Mickovski e qëtë gishtin në kokë dhe mendon disë harës i sfarve primit të mërë, sepse janë fuqi, 32 deputet, janë shumë. Pra ndaj duhet bashkë, shqiptarët të jenë bashkë. Ju falenderoj shumë, zoti Shehulli. Falenderoj, zonja Bruna.